nga pamundësia, se të gjithë ne në kohë të ndryshme, apo dhe ju që jeni dhe më të rritur, kur vinte një dasmë, përpiqeshe që të dukeshit sa më mirë që... Po pra borxh, sepse ishte po, një moment. Ora ato s'ka nevojë m'u duk, janë të bukur, të gjithë 18 vjeçarët janë të bukur. Të hysh në borxhe, dasma ka referencë një event që ka një lidhje familjare ose miqësore që i ka qëndruar. Po, po, ata e konsiderojnë Kurse matura, kjo është kot. Pasi bëjnë atë pasarelën aty, i shef gjithë duke i bë gropën njëri tjetrit brapa krahëve. Është histori, është histori e gjatë. Ku ishte thënë se duhet paguar këtë event? Do të themi gjë unë, pa shkuar as një orë, një orë mbrëmja maturës, ato të gjithë bëhen pishman. Po lekët i kanë harxhu. Ashtu duhet jetë. Faleminderit që erdhe në të njëjtin mendim. Faleminderit. Unë s'du t'ia prish pastor. Ata janë të bukur vetë. Nuk ka nevojë me harxhu shumë lekë. Po pastor. Kjo nuk Të gjithë 18 vjeçarët të bukur, janë po të hajde bukur. thuj ti që janë Po të hajde bukur. thuj Kim Kardashian ti që ka bërë gjithë ato gjona. Shoqëria, po nuk e bindet, po të mundohesh ti të mos Jo, ta jo. bindësh, është Nga tjetër. e gjithë bota, Por nëse shoqëria nuk funksionon. Si nuk funksionon? Ata janë 18 vjeç në kulmin e bukurisë. Kur u huazua Shën Valentini, nuk kishte njeri që nuk mbushte rrugët dhe lokalet, ishte e tmerrshme të dilje për darkë. Nëse larg qoftë, harroje që ishte ajo data. Po ju e dini që duan edhe shoqërues VIP-a për shembull? Po kjo Trendi tjetër është që nuk duan duhet inkurajuar. shoqërues VIP-a. Pastor, dëgjoj Nuk duhet inkurajuar. Të dëgjoj një sekondë të shkoj Noizy këtu. Po, për shembull, Nuk duhet inkurajuar. emra të mëdhenj, po. Nuk duhet inkurajuar. Po, dhe pra. 5000 Kjo euro. është- Po, pastor, pa kjo ju sa ndodh. ndodh ajo Dhe ka gjë, pasur një problem ç'mund të prindrit e shkret. Po ne kemi Ore prindrit e shkret, pastor, do flisni pak për Pikërisht. prindrit Po lutem. këtë po them unë. Po në ndim prindrit pra, në ndim, çfarë do bëjnë Në prindrit? ndim pikërisht për Çfarë mos do bëjnë lejuar, prindrit? mos lejuar të gjitha gjëra. Ornela, një herë është ajo ditë, mos thuj të vinë ndim prindërve. Po s'kan, ore s'kan. Bo, Imagjino një familje kredi, që merr shit shtëpi, kredi, bëj çfarë dush. Po kredia merret për hall, jo për qef. Vetë një herë quhet. Po kredia është për hall, jo për qef. Ai është hall. Përsëritet pa asaj vajzës mbrëmja maturës? Atëre po të them një gjë tjetër, që është më e rëndësishme duke nisur nga ajo që tha pastori. Aty krijohen dhe ato lidhjet e para. Ky që vjen me Lamborghini të marr borxh ose me kredi, i merr gocën më të bukur një tjetri që i takon se është king, e kupton? Po na prish makina gjenetikën, e kupton? Po prish Po prish.